Μα λέει ότι το θέμα της κρίσης ήταν η Παρτή Δημοκρατία και νούκες στην κρίση κάτω στην Αμερική. Νούκες στην κρίση κάτω θα σου μιλιάς, στην κρίση δεν πάνε, στην κρίση πολιτική. Δεν πάνε στην κρίση, θα σου κρίση μπεσίμι, ως εμός μπεσίμι. Δε κρίση εμός μπεσίμι, κρυώχονται να βενδύμεται εγκαβούρα τα leadership, κρυώχονται να μος μπάτια επρεντήμευε τα leadership. Να Zoti Bytyçi, πασιατσία, ναι, μα δεν δίνουν. ma lejon një pyetje pikërisht për këtë argument, prandaj nuk po ju lë ta mbaroni me mirë kuptimin tuaj. A mendoni se baza e Partisë Demokratike, qytetarët kanë qenë më dyshues se Zoti Berisha tek Zoti Basha? Më herët? Unë besoj që në 4 vjeçarin e parë baza ka qenë më dyshuese se Zoti Berisha. Në 4 vjeçarin e dytë unë mendoj që Zoti Berisha ka qenë dyshues, por nuk ka vepruar publikisht dhe përpasoi gjërat e është përpjekur janë të kontrollojë të menaxhojë dëmet. Donë ai Zoti Berisha ka heshtur në 4 vjetët e fundit, sepse në 4 vjetët e fundit ai ka qenë informuar plotësisht dhe i bindur që leadershipi i Bashës po shkon në një rrugë të gabuar. Dhe megjithatë ai heshti deri në momentin e fundit. Heshtja ka arsyet e saj dhe për të cilat Zoti Berisha vazhdimisht po jep shpjegimet e veta në foltorët kudo në qarqet e vendit dhe ajo çfarë bën për shtypjen e këto foltore ka të bëjë me faktin se foltorët janë vërtet një debat demokratik i jashtëzakonshëm dhe i mirëfillt. Më duhet të them se para 3-4 vitesh kam qenë në një takim në Tirana International Hotel, ku folës kryesor ishte Zoti Basha dhe një deputet gjerman. Kërkova fjalën për të bërë një pyetje dhe vajza që mbante mikrofonin më tha çfarë pyetje do bësh. Në foltoret që shoh sot nuk ka censurë. Nuk ka as pak menjanim të atyre që duan të kritikojnë qoftë edhe Zotin Berisha për indiferencën ose përgjegjësitë e tij në këtë proces, në të gjitha këto fenomene që kanë ndodhur në Kosovë, në Partinë Demokratike. Prandaj unë them që është e detyrueshme që foltorët të shihen si një aktivitet i zhvillimit të demokracisë. Ajo që fa dua të them për ata folësit ose kundështarët e Zotit Berisha të cilët e kondicionojnë reformimin e Partisë Demokratike me moshën e personave përkatësisht të Zotit Berisha, dua të them se Zotit Berisha po promovon demokraci shumë më tepër se brezat më të ri pas ti. Do të thot që aje është sot në një moshë pjekurije të jashtë zakonshme demokratike dhe është bërë me foltoret modeli dhe shkolla e demokracisë për politikën shqiptare, jo vetëm për Partinë Demokratike. Prandaj dhe duhet parë me optimizëm kjo lëvizje e Zotit Berisha, prandaj dhe duhet vlerësuar shumë si një lëvizje që emancipon jo vetëm Partinë Demokratike, por emancipon gjithë shoqërinë shqiptare. Unë mendoj që rritja e kredibilitetit e Zotit Berisha në opinionin publik vjen pikrisht për këtë arsye, sepse nuk ka tutel, nuk ka dhunë verbale, nuk ka censur dhe është gjithçka e hapur në diskutime, në debate dhe në gjitha tjera. Madje Zotit Berisha ka bërë tire që edhe vetë Zotit Basha ose kundështarët e tij të marrin pjesë në foltore dhe të zhvillohet një debat konstruktiv midis të dy palëve. Por pala tjetër ka refuzuar që të marrë pjesë. Në fakt, krizat nuk mund të zgjidhen kështu.